أستغفر الله. Sot edhe në gjumajet e tjera do të vazhdojmë apo do të fillojmë një serial ligjëratash dhe mësimesh, duke lutë Allah subhanahu wa ta'ala që të na bëjnë dobi ato fjalime në dunjan tonë dhe në ahiretin tonë. Ato jenë për mësimeve për të cilat ka thënë Imam Maliku rahimullahu ta'ala: la uhibbu al-kalam laysa tahtahu amal, nuk e dëshiroj një fjalim dhe një bisedë pas së cilës nuk ka vepra. Dhe s'ka dyshim jo vëllezër që ajo për të cilën e kanë obligim hoxhallarët që t'i mësojnë xhamatin e tyre janë çështjet thelbësore të dinit të Allahut subhane. I kemi shëndruar shpesh herë këto vende dhe këto mexhlise në bisedat rreth ngjarjeve që ndodhin gjatë javës, apo politikat e mbrendshme dhe të jashtme, kurse ndonjëri prej nesh ende nuk e di se si merret abdesi. O ju robër të Allahut, do thot dikush, o imam apo or hoxh, njerëzit hipin në han e ne ende mësojmë abdesin. O ju robër të Allahut, qoftë se teknologjia e tyre i çon deri në han, abdesi të lidhe me Zotin e Arshit të Bareke u Teala, që s'ka pas Arshit krijes, po mbetet vetëm krijuesi i madh të Bareke u Teala. O ju robër të Allahut, ne na duhet abdesi, nga se çdo xhuma e marrim atë. Mirë për ndoshta në njëri për nesh nuk dije që ta përsosën atë dhe vjene dhe falet dhe del pas gjumaje, pas gjuma. Nga se nga ka të regu për nga meri sallallahu alaihi wasallam se Allahu nuk e pranon namazin e një njeriut për deri sa i nuk ka abdes. Për fillim ish dijen e jo vëllëzër për diturive që duhet ta dije çdo njëri për nesh, qofshin ata fëmija për të rritur, se abdesi është një ibadet me të cilë ne afrohemi tek Allahu subhanahu wa ta'ala, duke i larë disa prej gjimtireve të caktuara në kohë të caktuar. Kjo është definicioni i këtij abdesi që ne e marrim çdo javë. Pra dini ju, robër të Allahut, që në momentin kur ju vendosët të vini në xhuma, pastaj shkuat edhe morët abdes, për në atë moment ju jeni ibadetçi, i bëni ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, afroheni tek Zoti ju i madh xhelle xhelalu. Pastaj ju vëllezër do t'i përmendim para se të hyjmë te çështja e abdesit disa prej thënjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregojnë për vlerën e madhe të kësaj vepreje, e cila ndoshta në shikimin tonë është shumë e thjeshtë edhe shumë e lehtë, por ajo është e rëndë në peshojën e Allahut subhanahu wa taala. E para e tyre, ju vëllezër, na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se abdesi është gjysma e imanit dhe besimit në Allah. Thot pejgamberi alaihi salatu wassalam: "At-tahuru shatrul iman", pastërtia që në mesin e tyre është abdesi dhe gusulli është gjysma e imanit. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se prej shenjave të imanit dhe besimit tën në Allahun subhanahu wa taala është kujdesi për abdesin. Pejgamberi alaihi salatu wassalam thot: "Wa la yuhafidhu 'ala al-wudu'i illa al-mu'min", dhe nuk e rua dhe nuk kujdeset për abdesin vetëm besimtari. Wallahi, o ju vëllezër, prej shenjave madhështore të imanit tanë në Allahun xhelle xhelalu është që kur të dalish apo kur të zgjohesh, gjën e parë të marrish abdes. Kur të dalish për shtëpisë, të dalish me abdes. Kur të nisësh për në punën tënde, nisu me abdes. Kur të marrish një udhtim, merr abdes. O ju vëllezër, a e dim apo nuk e dim se një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Bilalit radhiyallahu anhu, tha: "O Bilal, jem duke i ndigju rapatjet e këmbëve të tua në xhenet. Allahu akbar. O Bilal, jem duke i ndigju rapatjet e këmbëve të tua në xhenet." E përgëzon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Bilalin me xhenet duke qenë në dunja. Çka je duke bo, o Bilal? Cila është vepra që ti je duke bo? E unë e shoh këtë natën në gjumë. Bilali radiallahu anhu i thot: "Ja Rasulallah, nuk di që bëjt dhe një vepër, po sa erë që më prishet abdesi, marë abdese dhe i falë dire qatë. Allahu Akbar." O i dërguari Allahu, nuk di që jem duke bëjt dhe një vepër madhështore, po sa erë që më prishet abdesi, marë abdes edhe i falë dire qatë. O ti robi Allahu, e që dëshiron të jesh në kujdesin e Allahu të azogjel, ty edhe fëmit e tu, mësova fëmive abdesi. Wallahi, do të vazhdon njëri ju të jetë në mbrojtjen e Allahu të barë kjo të ala për deri sa merë abdes. Pastaj
prej çështjeve të rëndësishme ju vëllezë në këtë çështje, në këtë temë, është se abdesi është shkak që do të falen mëkatet, Allahu Akbar. Cili prej nesh ju vëllezë nuk i bën mëkate Allahut Azza wa Jall? Wallahi, për në momentin e parë që zgjohemi, bim në mëkat edhe në gjunah ndaj Zotit Subhane. Mjafton o ju robër të Allahut që ne nuk kemi mundësi të jemi falënderuar ndaj Allahut Jalla wa Ala. Për mirësinë e shikimit, për mirësinë e dëgjimit, për mirësinë e zemrës, për mirësinë e duarve dhe të këmbëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men tawadda'a fa ahsana al-wudu', kharajat khatayahu min jasadi hatta takhruj min tahti adhfari." Kush merr abdes dhe e përsos abdesin, dalin mëkatet nga gjymtirët e tij derisa edhe dalin prej ndërthunjve. E në hadithin tjetër të Uthmanit radiallahu anhu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men tawadda'a wudu'i hadha, ghufirat khatayahu ma taqaddam, ghafara Allahu ma taqaddama lahu min dhanbihi wa ma ta'akhkhar." Kush e merr abdesin dhe e përsosën abdesin, kjo është një përgëzim vallahi. Është një përgëzim për të gjithë ne ju vëllezër se sot kemi ardhur me abdes në xhami. Dijo çka ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për atë abdesi që e morë tash para namazit të xumas. Kush e merr abdesin dhe e përsosën atë, Allahu te bareke ve teala do t'ia falen të gjitha mëkatet që i ka bërë dhe do t'i bëj. Jo vetëm kaq, o vëllezër. Po një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha sahabëve: "Ju do t'jeni populli i dallum në ditën e kiametit." Ata i thanë: "O i dërguari i Allahut, si ka mundësi që të dallosh umetin tënd në mesin e miliarda njerëzve, nga koha e Ademit deri tek i fundit?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "A dallohet kafsha e bardhë në mesin e kafshave të zeza?" I than: "Po ja Rasulullah." "Kështu do të dallohet umeti im ditën e kiametit nga shenjat e abdesit." La ilaha illallah. Pastaj vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër dhe na tregon se abdesi që ne e marim o ju vëllezër është pe shkaqeve të hirës në gjennetin e Allahut Azza wa Jall. Çka dun pe këse dunjaje ma shumë? Çka dëshiron robi ma shumë pe këse dunjaje pos që të fiton gjennetin e Allahut Subhanehu Teala? Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam: "Men të wadda'a fa ahsana al-wudu, thumma qala ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammeda rasulullah." Kush merr abdes dhe e përsosën atë, pasaj në fundin e saj thot, mbajni mend lutjen pas fundit të abdesit: "Eshhedu an la ilaha illallah wa ashhedu anna muhammeda rasulullah." Tuftahu lahu abwabul jannati thamaniyah yadkhulu min ayha sha'a. Allahu tebareke ve teala do t'ja hapën të tet dyert e xhenetit, do të hin prej cilës do të der dëshiron. Shikoni ju robër të Allahut se ne në realitet çka humbim në këtë dunjë. Një abdes i cili nuk të merr më shumë se një minutë apo 2 minuta kohë, nëpërmjet asaj e fitoj xhenetin e Allahut te bareke ve teala. Por jo vetëm kaq, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te dirt e xhenetit do t'i hapen atij njeriu dhe Allahu ja mundson prej cilës do dirt e xhenetit të hi. Andaj robi i Allahut merr abdes çdo herë. Mos dil pe shtëpisë tënde vetëm me abdes. Mos shko në punën tënde vetëm me abdes. Mos merr një udhtim vetëm me abdes. Por më e mira gjithasaj është që abdesin ta pasosh edhe me dy rekat për Allahun te bareke ve teala. Gjithashtu ju vëllezër, prej mirësive të mëdhaja të abdesit është që të donë Allahu xhellahu ala. Në këtë dynja ju robër, ne mundohemi që t'i mbajmë kontaktet me njerëzit që t'arim dashurinë e tyre. Pa ka gjë më të madhe që t'arish dashurinë e Zotit tan subhanahu wa taala. Allahu jalla wa ala thot në Kur'an: "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Me të vërtet Allahu Zoti i jalla jalalu i don ata të cilët pendohen, Allahu i don të pastërtit. E prej shenjeve të pastërtisë është abdesi. Andaj ju përgëzoj ju robër të Allahut, ju që e morët abdesi dhe të gjithë ne pa përjashtim që e morëm abdesi para ardhës të kse gjumaje, ajo është prej shenjeve të dashurisë së Allahut ndaj robërve. Është e natyrshme ju vëllezër që ne ta dum krijuesi,
se ai është që ne i ka dhënë gjithë mirësit, mirë për që të donë krijuesi ti, kjo është e çuditshmja. E kush dëshiron të arrijë dashurinë e Allahut te bareke te ala ndaj ti, merr abdes vazhdimisht. E lusë Allahun të bare kjo vëtala që të nabon për atyre që e ruin abdesi dhe kujdesin për të. Gasësi që përmenda në fillimin e fjalimit, ajo është për shenjeve të imanit në Allah Gjellewala. A dini pse jo vlezër, se kush më pa mu dhe kush të pa ty që para gjumaj e morim abdes. Dhe cila është shenje e dëshmis që unë dhe ty kemi abdes, por se na pa Allahu Gjellewala. Pra vallahi aj që e ruin abdesi, aj ka iman dhe besim në Allahun Subhanu Vëtala. E lusë Allahun Gjellewala që të jemi për atyre që e ruin këtë emanet të Zotit Subhane vë Teala. E lusë Allahun Gjellewala o ju vëllëse që edhe emanet i shpirtit na i merë me abdes. Dhe lusë Allahun të rinjallemi para Allahun Subhane vë Teala me atë abdes. Nga se nga ka të regu për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si njeri ju do të rinjallet ashtu si shka vdek. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.